Kjo është Gjevahire Shabani, e cila përgatit ëmbëlsira të veçanta, të menduara për ata që shpesh nuk kanë zgjedhje, me përkushtim dhe kujdes në çdo detaj. Ajo krijon produkte që u japin mundësi të gjithëve të shijojnë momente të ëmbla, pa përjashtim. Faleminderit juve që na keni zgjedhë. Na sot e kena zgjedhë me përgatit një ëmbëlsirë me gluten edhe me laktozë, për arsye se kena m'ja dhënë dhurat juve. Dhe nuk e kam pa të arsyeshme me përgatit pa gluten, pa laktozë, sepse vetëm kush e kërkon e përgatis. Para se të fillojmë, gjithmonë pasqëri duhet tavolinën e punës, diskon, para se me vendos, dush me pastru me alkohol medicinal. Për arsye janë disa bakterie të shumshtit që vetëm alkooli i mbyt. Dhe po fillojmë me përgatitjen e ëmbëlsirës. Ideja për të nisur këtë rrugë lindi nga përvoja e saj personale, pasi që djali i saj nuk është tolerant ndaj laktozës dhe glutenit. Në ditëlindjen e tij të parë, ajo nuk gjeti askund ëmbëlsira të përshtatshme dhe aty vendosi t'ia krijojë dhe djalit të saj shijen me plot ngjyra. Rrugtimi im filloi nga dëshira e madhe që të mund të krijoj diçka për të gjithë personat që janë intolerant në laktozë dhe gluten. Dhe duke pasur parasysh që kur unë fillova të përgatis ëmbëlsira pa laktozë dhe pa gluten, ka qenë një numër, ose më me thonë, hiç s'ka ekzistuar dikush që ka përgatitur ëmbëlsira pa laktozë edhe pa gluten. E sidomos pa laktozë. Kjo lidhet pikërisht me përvojën time personale. Unë jam inspiruar prej djalit tem, ato e kam intolerant, edhe kur ditëlindjen e parë kur e pat, unë kërkova në disa vende, në disa pasqëri, Prishtinë, Podujev, që ta përgatis një ëmbëlsirë për ditëlindjen e parë me dekor ose diçka, nuk bana zgjedhje kërkon. U preka shumë nga fakti që pse këta persona mos me mujt me pas zgjedhje për ditëlindje ose për çfarëdo lloj rasti, edhe ato më lindi ideja që të përgatis ëmbëlsira pa laktozë dhe pa gluten. I përgatis gjitha llojet e ëmbëlsira, për gjithë klientat që janë intolerant laktozë dhe gluten, po gjithmonë duke mos i përjashtuar edhe klientat që nuk janë në laktozë dhe në gluten, pra për evenimentet ndryshme, ditëlindje, fejesa, martesa, për gjitha i përgatis ëmbëlsirat. Përveç pasionit për ëmbëlsira, ajo gjithashtu ka një profesion tjetër. Edhe pse rrethanat nuk ja mundsuan të punoj si edukatore, dashuria dhe përkujdesja për fëmijët mbetet pjesë e pandashme e punës së saj. Sfida më e madhe është ruajtja e cilësisë dhe shijes, duke garantuar cilësinë në produktet ushqimore. Unë në kuzhinë jam hiç e mirë, po te a i ke pas kështu me të linme, që po vrej. A i ke pas me të linme ke talentin me torte? Fillimisht ka filluar një eksperiment i vogël në kuzhinën shpe. Pastaj nga pasioni u rrit dhe kemi ndjek disa trajnime edhe jemi certifikuar për to. A menon që kom talent për herë parë? Çdo punë që e ki synim me arrit, besoj që e arrit. Se asnjë nuk lindim të dishëm. E vërtet. Asun s'kom dit. Po mësohet njëri. Ka qenë dëshira e madhe edhe tash vazhdoj me shëpat kjo, që thashun e me fillin, se edhe emrat... Reqel. Nësë është reqel. Pitë që shto, apo... Jo, po vje dhona, po ndroj profesion, po jo vajtor të qëto me ti. Punojmë bashk. Se bashk. Mos edhe në tetë. Okej, ta e vazhdojmë te. Unë me profesion jam edukatore, po më pa mundësi për me
zhvillu profesionin si edukatore të cilin e du shumë, pasioni ka kalu në profesion dytë. Pse nuk e ke vazhdu këtë profesioni si edukatore? Po kanë qenë disa rrethana që nuk më ka jep mundësia me u punësu edhe e kam vazhdu pasionin që ka kalu në profesion dytë. Po, a me ndani të ardhme tjetër me vazhdu? Gjef asnjëherë nuk hjeket kjo. Po. Në fund, na e përfundum tortën, e këtë tortë e kena mongër së bashku me kolegë të ATV-s. Tortja u dalë shumë e mirë, se kena buna dyja bashk, atë s'kom dëshime, me shumë dashuri. Edhe deshta me të falenderu shumë që na ke prit sot këtu në shtëpi tonë dhe e kena përgatit këtë tortë së bashku. Faleminderit juve që më keni zgjedhë, ka qenë knatësi dhe nder për mua që t'jem pjesë e emisionit ATV. Faleminderit shumë.